Rritja e një pasnjëshme e çmimeve të produkteve ushqimore blektorale, por sidomos rritja e çmimeve të ushqimeve të shportës, ka bërë që familjet beratase të jenë në vështirësi të mëdha. Beratasit po përballen çdo ditë në dyqanet ushqimore e marketet e qytetit me rritjen e një pasnjëshme të gjitha produkteve ushqimore, ku vetëm gjatë javëve të fundit kanë pësuar një rritje me 4 deri në 5000 lekë të vjetra për kilogram djathi dhe gjalpi. Këtëra 50% rrit. Na dhan 6% ata. Edhe ne 50% i pagojnë, 24% i pagojnë atë gjithë. Bulmetat e tëra, pa preshtin buka prapë që dhe shveshë rritu. Vajguri na 1300 ka e 2500, nga i gazës e dhe vajguri, se në mëson me vajguri. Kështu që... Për ne pensionistët e shumë e vështirë. Si e përballoni jetesën? Me sakrificë të madhe. Djathi njerë ka vajtur në stratosferë, qumshi, e ushqimet nga mëngjitha, vetë në supermarket, për ditë shitset me çmimet që ndërrohen. Të gjithë njerëzit po mundohen po ikë. Mirë është mos të largohesh, po unë jam nën dhe fëmijën tim të ikë sa më parë. Duke qenë se çdo ditë më tepër çdo gjë po rritet, banorët pohojnë se shumë produkte si mishi, frutat e të tjerë i kanë pothuajse të pamundura për t'i blerë, ndërkohë që ata thonë se asgjë mund të bëhet fjalë për të bler rroba e veshmathi apo të dalin familjarisht për të pirë qoftë edhe një kafe në lokalet e qytetit.